që them unë. Ora, unë jam fansi i Zotit, se unë nuk jam fansi i asnjë njeriu. As ne, për çfarë fansash kemi ne o Tila, apo kemi do njerëz që na ndjekun që tallin loshet me ne? Po O, pse i Tila. thuj njerëzve të mirë që kena këtu familjar që na i rujt Zoti, pse i thuj që tallin loqet me ne? Për atë Zot me mu nuk e tall asnjë pra. Mu më dun fort, si til, si goc. Pa edhe O, Aleksi, Tila, po tani o, më Tila, fare tall- radhë, edhe Aleksi është i fortë. Tallin loshet me ne, ja, Po, për shembull. Ja, po pse, 1000 veta që kam ullaj, sa keti? Unë nuk të rej, unë kam 704 veta, më vdek Okej, familja. po leo vlla se e di pse po të pyes unë. Unë për të pyes. Në 9716, 1600 veta që kemi në live, kujtoti se 99% e tyne nuk mendojnë për ne që unë e ti jemi dy budallai? Historikisht ke truri jote, nga që jemi copa kari ke koka, historikisht ma ke thokte që sa herë që hynë TikTok me mu. Ore, nuk mendoj njerëzit për mu kështu, se unë s'jam ke me një atyre. Ore, 90% e atyne që e kena në live tashi po mendojnë se unë e ti jena dy budallai. Po jo, mër vlla, janë duke na ndjek se ne i bëjmë me qesh, o vlla. Ore, me qesh apo qesh, ata në trurin e tyne thonë, ore, këta janë budallajt edhe TikTokut edhe po shkojme po i ndjekum, kaq. Okej, jena dy budallënjtë e TikTokut, po na vine, po na ndjekin, faleminderit shumë prap janë të respektueshme. Ku qëndro problemi? Po çfarë fansa shket ti? Ti që më fole për fansa. Kush ka fansa këtu në TikTok, ore? Ore, A di- ti s'ke fanca dhe unë, re. Ko Ore, a di që, ore, a di që të... Shrevjo O, që është famos, ka dhe Kozaku që është famos. Ti nuk je. Po lere çfarë fansa? Ore, asnjë në TikTok nuk ka fansa, ore. A di që... Ai është këngëtar tjetri bo kong që unë kongët e Klevios si marr, edhe hell videon time më shko video virale me kongët e O, Klevios. Tila, o, Tila, prit ta themi gjë. A Edhe di ti i ke marr kongët e atit. Pse Prit ta ta- hedhim poshtë që s'është i mirë? Shumë i mirë është. Si këngëtar është perfekt. Unë e kam shumë qef kur kënon. O, ti s'ke kuptuar si gjë nga TikTok, o, Tila. Ti kujdes se ti je i famshëm në TikTok. Do të Kam thotë se kuptu ke gjë nga fansa. TikTok unë që kam net 4 vjet në TikTok? Ti ke hyt, po, ke një vit? Po ke kuptuar zero nga TikTok, valla, ta them unë pse. Nuk po Po, sa flasim ti- për Aleksin o njerëz që po lëra të forta dhe i ka lekët e veta me shoqni. Po flasim për një këngëtar, po flasim dhe për Kozakun që e duan njerëzit me stilin që kanë. Nuk po thona për Aleksin që është pak serioz edhe bë lojra me shoqërinë e vet dhe i gjyn për shokët e veta dhe fut lekun e vet e qarkullo po lekun e vet me lekun e vet. Nuk po flasim për Po Tila, e di kush ka fansa, më le ta marroj muhabetin. Fansa kanë aktorat e filmave, aktorat e Hollywoodit. Doli ke Hollywoodi me kocka muti. Po jo më valla se ta shpjegoj unë çfarë do thotë fansa kanë aktorat e famshëm që janë njerëz që i njeh bota edhe Pse ata të kanë ndjek ty kur them unë që ti nuk je kërkushin TikTok? Pse të Ore, ndjek ty? fansa kanë aktorat, fansa kanë artistat e mëdhej, këngëtarët, rapistat, ta kanë fan. Që fansa është në TikTok. Kozaku është ashtu, Klevio është ashtu, Noizi është ashtu, ha pra, stresi. Nuk je ti dhe unë që hajmë pilaf. O vlla, Hajmë zuq fshati, për ditë, e di kush ka fansa? e vez. Noizi edhe stresi, për tjerët nuk e di a kanë as kanë. Ua, qa thot o njerëz ky, po qa thu ti Klevio është këngëtar që i bo kongët, i ka qef me ja digju kongët të bon për vete. Qa po flet? O shok, unë po them ata dy jam i sigurt që kanë fansa, për tjerët nuk e di a kanë ti je as kanë. fansi atyre. Më fal, ti je i stresit edhe i noizit. Unë jam e Kozakut edhe e Klevios. Qa them unë e shkreta? Qa them? O vlla, unë thash, nuk e di a kanë as kanë, për ata jam i sigurt që kanë. Jo, jo, unë jam e sigurt që Klevio është i fort, Kozaku është i fort, Klevio është shumë bablok, karder i bo kongët që ka lezet shpirti me i digju. Unë i ve në profilin time, më shkon video virale prej Klevios. Më pëlqen shumë kur knon. Okej, o vlla, okej, edhe Klevio është artist, problemi është këtu. E ndroj. TikToku, 44. Mos i gatrot tiktokersat me artistat, sepse tiktokersat... Nuk fola për ja ti pyti njerëzit ne hapo muhabet që shiko Ja. se TikTok janë këto njerëz shumë të famshëm për punën e audiencës, kurse ti mu ve ma ndrove muhabetin. Ja, artist jam edhe unë, vlla, shife që bëj gjëra të bukura droni, shife. Ja, ky duhet me fol për këtë. Hajde flasim vetëm për ty njerëz të dashur, teleshikues të televizorit. Top Channel ka pe lajmin, Arusha bon prefekt varse që nuk i bon njeri në botë. Merja Milojnë, o njerëz, respekt. Artista quhen edhe ata që bojnë punime të bukura, nuk do të thotë ti jesh artist vetëm që të kënojsh, o vlla. Po qa Luizi thujnë jo njerë, qa punë kena me... Rental, t'rujt zoti. A më kupton o vlla, nuk do të artist ka lloj lloj artistash. Artist që është edhe kur bën piktura, bën figura, bën punime, je artist o vlla. Nuk do të thotë se je artist vetëm se del e knon aty. A më kupton? Aman, se dhe ti je i mirë, aman, vetëm mos na qaj. Ore, ti çfarë profesioni ke në jetë ti? Kush unë? Ti, në jetën private, jashtë TikTokut, ç'a bën? Unë qëroj midhje. Punoj ke, de, ke punoj ke punoj bregdet, edhe kallamare, i shes me arka. Qëron midhje. Po bravo, edhe ajo është profesion, zanat është, sa lek t'japin ditë? E kam me orë 20 euro ora. Rrot kari. Ah, ah. Po si qiron? Qëroj nga koka poshtë. Qëroj midhje, këtë s'e kisha dëgju nga je, m'erdhi spontanisht për zotin, ky Arusha mos vdekt kurrë. Ai qiron ai rruare. Po jo, se bëj shaka, se tani po të flas tamam, ha, se punoj me drogë, se s'desha me fol kështu. O, mos fol ashtu o vlla, se na mbyllin live-in, o ti larët. A, mos më thuj mbrapa ma xjerrën tabelën o vlla. A, vdiq fare nga frika. O ti lo. Jo vlla, se ta xjerrin tabelën mbrapa thu mbyllën live-in. Ore ma ish këte Luizi, Luizi, ik o vlla ti ik, se ti që e ki çmendur për Luizin. Ik o vlla, qa pune kena me Luizin e? Luizi, Luizi ne. Luizi. Ore, Luizi, dhe Luizi është artist vlla, pse qa? Luizi ka bërë këngë fantastike vlla. Qa na intereson ne se kishim farë muhabetin aty do vlla, ne po flisnim për Klevion, për Kozakun, ti pa audiencë, puna audiencë, o Xhulio faleminderit. Vjen njoni këtu Luizi, Luizi, po ç'punë kena me burrin e ujë ne, burrin e ujë, as nuk na intereson. A ke këtë këngën e fundit që ka bërë Luizi re? Qift Luizi. Ai ai atë këngën e kanë shajt shumë njerëz, po ajo është shumë e bukur, sa këngë humoristike, të bën me qesh valla. Atë e ka qef Klevio ding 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 ding. Bëj erti ding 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 ding. Ja, ja, nuk jem për vallëzim unë. Kompensacion. Ore boje jer ding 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 ding. A të shkon? Nuk më shkon valla se s'jam për atë punë, unë jam me ba noj byzylyk druni, noj shqiponje, me dal me, me punu lakë. Po, me ironi çik ke pylli. Pas kam unë me ding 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 o ti la aman, se gjithë... Ah, po i famshëm. Ama se do bëhen ato dy të famshëm. Si ishte? Më qafsh mu si ishte. Vdeksha unë për ty. O njeriu ime me lesh. Gjithkush ka profesionin e vet, o Ding, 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 ding. Boje ti si që mund kishe me qa? Qa me ba unë? Ate ding, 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 ding. Ja, ja, s'jam për atë punën, nuk jam, nuk jam. Po boje jerë ti si të del ty ding, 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 ding. Po nuk di o vlla, unë ding, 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 bëjnë ke kopshti, marr shatin edhe dale prashiti kopshtin, kaq. Ding, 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 ding. A zemra ime. Wow, Arush, mos po pi raki ti se unë jam duke u çmen këtu. Ora pi raki o vlla se ti mos me pi raki me ty unë çmenna o vlla se Alb Colors t'rujt zoti çmenna. Po çmenna vlla kurse rakia sa do pak me më kalon se ti fol shpejt s'len me fol rri tu më shajt. O mirë aman ta bëj një aman të them një gjë të lutem se du me fol një gjë me ty se të kam shumë qejf për zotin të kam shumë qejf. Si më ke qejf fizikisht apo psikologjikisht? Kështu komplet si trup që je, si kallup. Po, a, prit tashi, Alb Colors, respekt, ta bëj Po lere Alb Colors, sa ti gjujnë ti t'ardalloset ky. Ore, duhet me i thonë se o ka gju njeri për respekt, o vlla, respekt, po, o vlla. Po, më ti që, mirë, dëgjo, të, të lutem, se unë asnjëherë nuk të kisha pa me vëmendje, të betohem, po, po, po këtu, do më lesh të flasë? Prit se s'ma le me maru pyetjen. Ore, ty unë ku të pëlqej ma shumë, bele përpjetë, a në bele poshtë? Më ko, komplet si kallup, nga loqa deri lart. Si kallup. Ore, si kallup, flas. Na çave bythat, nga komët deri lart, këtu, deri këtu më pëlqen, e deri ke komët poshtë. Komplet si kallup. O, e kuptova vlla, po cila pjesë e trupit pëlqen më shumë, bele poshtë? Anë bele sipër. Bele poshtë, tani do më dëgjosh ta them se është një diçka shumë e bukur kjo, si rrot kari nga që se ka propozu ndonjë në jetën e vet, i vjen rahat u prish. Nara avash se kullove. U, u prish pa fol. Na, na Ora, murra. o Tila, po pse, i, po pse ma mendën, ja, jashtë si thotë o njerëz në bele poshtë, po pse ma mendën vetëm për keq o vlla? Dëgjo të lutem se du me thonë një gjë, më le ta marroj, të lutem. Po nuk është gjithçka vetëm kastraveci o Tila, duhet me burri ka dhe mete, ka Julio, love you. inteligjencë, ka kara. Po ore ti, Love you. ore ta bëj një pyetje, ti për çfarë shef burrin vetëm nga kastraveci? E kam shumë qef kastravecin. Oh. Ua, unë flas këti ky çmenet re, çmenet, ky u prishëre. U prishëre, o lazim! E shiko si vin karderat ke unë. I kam shoqëtinë e pastër unë. Kush erdhi ke ti? Shi si rren. Lazimi, më vdek familja më ka shoqe, e kam shok në jetën time pa interes, pa kurgjo, pa asnjë lloj gjoje, thjesht e respektoj. Dëgjo tani ta se dalim e lem lazimin, të ikim punë vet ka allte veta. Dëgjo. Mos, mos përmend emra vlla se nuk vin ata me gjujt këtë jo vlla, aman e burr, o, se thash o burr, mos u tallo me njerëzit e. Sa erdhi lazimi iku llapa poshtë, ore nuk ngju lazimi mu që ti iku llapa re. O Tila, se e desha me të bëj një pyetje. E kishe marrë një burr rëpt që nuk e ka matrahulin fare për shembull? E që desha unë atë ta qisha myth me kar artificial? Unë gjithë kjo femër, pse ti ashtu, a, më falë se po fut veten tate Po ti nga pyetje vlla, që pyet se nuk më le me marrë. E kishe marrë një burr për shembull nëse të vjen e thot Tila, unë kom pas një aksident o vlla, Ja, mos dila aty, Tila, unë kam pas një aksident, sa është fatkeqësi normal do ta merrsha. Unë tha se po flet për njërin tamam. Po kështu për një aksident është kështu. Jo, për shembull një njeri thot unë kam pas aksident, kam ma kanë prej atë senin, nuk e kam. Ta kanë prej ty, po mirë më do të pranoj kështu siç nuk e ke. Nuk ka problem do të marr. Do ma lesh muhabetin ta marroj që kisha nisë se po presin njerëzit. Ta marroj unë valla, ta marroj unë. Po presin njerëzit, thuja ç'a deshe me i thonë o Tila, po presin gjithë. Ore, do, një burrë në është si ka ndodhur një aksident, do të kishte thënë Tila, unë jam dashuru me ty. A më pranon o vlla se matrahulin ma kanë pre? Nuk ka problem, do ta pranosha. Edhe nuk do të tradhtojsh kurrë. Me 524, sa ti do i bosha izmet në shtëpi. Tani do ma dëgjosh muhabetin? Po, fol. Bravo. Tani, sa kena ne që lozim bashk? Si lozim sot? Shi sot, oh my God. Sa ke ti që loz me mu në TikTok, që më njef si til e TikTokut, që më njofte për herë të parë? Po ku di gjë unë valla se ti muj rrin në TikTok e 6 muaj nuk hyne. Po nga që zdej shumë dashnor dhe flas privat i ndroj për herë se kam intereset e mia. Sa ti marr ca lekë. Çfarë pyetje më ke bën? Ti tash 3 muaj si e fut TikTok fare, ti nesër të mushet venda më thua Rushe lash TikTokun, mas një muaj kthesh edhe një herë. Futesh prap, del prap. Zemrë se si të lejun ty, unë kam një kollovar këtu që los për herë. Do më dëgjosh pak? Po, fol. Era parë që unë po rrisha kështu me vëmendje, edhe po rrisha kështu. Alb Colors, respekt bra, tu oh, dreq mute. Po folër sa të më gjujt robi ere. Do të më thonë. Po çfarë robi se vdiqe për ato 190 lule që po gjun ai. Nuk e kom për pikë, vlla, e kom se ai po gjun. E di. Okej, pa. Po ti po rrishe kështu. Edhe unë nuk të kisha vore asnjëherë se këto këtu, këto rri kështu. Po. I kaloj flokët mrapa kështu. Me i kalu unë? Po, kështu. Po hiko ti la ho kështu, po pse tash i çka kena dalë na, mos kom ardhur, mos je parukierja ti. Por e kaloj kështu pak. Po mirë Allah, hiqe fanelen ti tashi. Po mbyllet live-i. Po edhe mu mbyllet live-i tash, si qënë të ma bete hiq flokin. Po jo, unë thash këtu, këtu, këto pjesën këtu, këto, këtu, këto. Po pse se më thu hiq brekt? Hiqi brekt. A, tash jena në rregull. A ndigjo pak, po ndigjo se ça du me të thonë se ti unë do ta them një gjë të mirë. Vdeksha tani nuk të re. Po, po tash i hiq flok, thot veni këte, vena Po jo, unë thash këto që ke këtu, basaleta, basetat, basetat, çajnë këto? Basetat. Ça janë këto? O janë flokë të tilla se nuk i qefi vlla se jam egërsirë mali, jam egërsirë mali, du me dal sa ma shumë i shemtu. Ta pidhin gjithë, po ndëgjo. Du me na i shemtu si kur dal në TikTok të thonë njerëzit, ui, shoku Barsetat, barsetat. Ja, o çuna, o tani të lutem. Dëgjo, këto këtu, ja. Apo rri kështu ti? Alb Colors, respekt bro. Ore, kush është ky që s'po e lera? Ora është Alb Colors, po më gjun lule, po më gjun pik, respekt. Mirë, okej, zoti ja shtof. Tani do më dëgjosh pak se unë kam 4 orë që man. Fol. Janë meshkujt që unë preferoj që kur kanë këto këtu, këto, Ore, o! Ore, po në gjëjër, vlla, po fol, kur kanë këto këtu, po. Ha, që rri si kar, që nuk flet ti fare. Unë po të bëj komplimente drejt se s'ja kam bërë njeriu sot deri më sot mashkullit. Kto që ke ti këtu, tregoj që ti qi fort o vlla. Është e vërtet, s'është e vërtet. Ava se doli veshi, se tani ma shkref e pidhin kur të del veshi. Pa. Ore, unë se kuptoj që thot kjo shena të sena, vlla. Ça sene shore? Por, nuk e kuptoj që thu tjere, se ti fol filozofike ti. Po unë se di që o filozofi. A kujt ja tha? Giulio Lovio, Lovio. O, Alb Colors, pse s'ja more lojën o burr? Ka flate. Ja, erdhi Giulio tashi, Giulio. Giulio, Giulio zemra ime, ja i Ma, cili. dini. E, o Arush, Po, tani Arrova. qi fort, qi fort. Këto këtu janë. Oh, Oh. oh. Ua, ky qy tani u prish. Oh, e di sa të bukura i ke ato. Nuk më rruhet fare ti djegi kujt ti djegi. Dash i vi mirë TikToku, dash mos ti vi ti o vlla. Je alamet kari. Që e alamet kari, thot. Po ça të them unë ty alamet pidhi? O Tila, unë do dal nga live, jo vlla, se unë jam E burr. sa u mërzit o më Tila. Ja, ja, mërzita, vlla, tash i alamet kari, unë jam malsor, o vlla, edhe tash nuk jam, unë nuk jam njeri që jam rrit nëpër kazanat me Torino, vlla, më ardhë më më thonë ti mua i alamet kari, o shok, e, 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 ikre nga live, re. E di sa të mira i ke këto këtu. Oh. Ora, ora. Alamet kari. Oh, prit se vje prap. Prit se vje prap, s'ka jetë pa mu. Kodoshi! Mi bukur. Po Tila mos më thuj mos qatë fjalë o vlla, se më kanë sha njerëzit, më kanë thënë pse rrin Tila tu thonë je kari bukur. Ti je O Tila, okej o vlla, ta bëj pyetje. Ti sa më thuj je fut Ajdarin e me nxjerr nga lart. Ku ka Pa, me rëp shpje nuk pas ka brek rëp. Jo, nuk maj brek me këtë lloj fustani, seriozisht e kam. U, si i boni syt. E, i shkreti. Ore, si del robi pa brek live, ore. Po ti po rri gjithë ditën me matrangul ju s'mani brek fare ju malcorët, po tani u kape me mu, po është vetë funi që nuk vishet, u prish, re, u prish. U prish, re! Shia rëp, sa, o Tila, sa veta ke live rëp? Ej, si afrohet reqia motrën, po na trem kyre. Hare, që s'ke pa pill në jetën tat. S'ka brek fare me rëp shpije, s'ka brek. E, e, Hau, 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 hau. o ti, ha belojnë o Tila, vlla, sepse ke ban ti lek, u s'këm ban, re. O, na falër se s'kena bo lekre, o ju njerëz. Ore, unë s'këm ban lek hala, sa mos me hap lojnë, ara, o shra. O Tila, seriozisht, seriozisht je pa brek, o vlla, po sa veta ke live, o vlla, si s'ke pak respekt për ata njerëz, o vlla. 1100. Ore, si del robi para 1100 vete pa brek, ore. O, është funi! O, idiot, o funi! Ku ta çoj funin? Ja, apo, ja, shi që thot njani. Ore, budall, thot, duhet, e di që thot njani, o Tila. O budall thot është krejt e kundërta thot, sepse 1200 veta thot kanë më qef me pa pa brek se sa me pa me brek. Ja, e ka gjetë ai që qift veten mbyll. A më tha mirë? Po. Ai e ka gjetë. Ah. Ah. Sa veta ke ti? Po lërë është punë kjeti me mua vlla, se mos nuk Kam nuk jam, 1500 veta sa u çova në kom. Unë nuk jam lis për atë punë. Lis je ti, njerëzit pa brek duan me pa ty, jo mua vlla. A do çohesh tani të shoh ty ato është bokari dru apo jo? Burrash, je i besës as je i besës. Troç janë këtu gjithë duke na pa. Po u çove Allah ta boft zoti, po s'u çove e kanë matrëngulin kanë hik në anë tjetër ke xhepi. Mu inshallah se më bën dru vlla. O tila mos ta, ore me mu bën dru. Ky me i bo dru shko direkt i vjen me dorë, e vjen prap. E, a je normal a i ke marrë ilaçet, me t'u bën dru duhet me kput me fut në stufë. ore. Drejtën ço jer burra se je gjitha i mashkull je, alamet kari bukur ço unë kam. O tila tu ka bën dru si fol të kështu, ore, duhet me pre me fut në stufë. ore. Inshallah mu nuk më bën dru vlla. I thojnë njerëzit më vraf zoti o tila, ai nuk çohet dot, thojnë se par zotin ço. Nuk shoh na, o tila, e di pse nuk shoh. Ore çou tjera, pse më thu mua çou thot. Po u Luj çova, flot, luj re, pa u flotën. çova, unë u çova, jam gjitha jugoc jam. Ti O, ço, Tila- u çof ty. Prit e vlla, prit se unë jam burrë vlla, jam mashkull se burr nuk e di. Njerëzit tashi don me pa ty, ke kema deri ke koka. Po ç'lidhje kanë me mu? U hala se kom vu dhe rubin krye. Se burri je ti? Femër? Kështu femër. Ore burr, a jam mashkull me kuqe? Pse ke koqe ti? Mos ti kam pa koqet. Ore, pse si ke... A ti vraftaraja prej qile. Po pse si ke pa ti o vlla unë Pse i ke kam? koqe? U, Jo, jo, prit o vlla, prit. Paska mos- koqe. Një, O o njeriu tila, me koqe, po ku je mo koqe vyshkë? o tila, di çfarë desha me thonë o vlla, njerëzit don me pa ty në bele poshtë, në bele sipër, o vlla si e femër punë keti me mua, thot qeu përpjet, thot qeu nalt. I vetëm i koqe ke, se i koqe se ke. Po pse kam ka shku tjetra? Tjetra ka i për leshkarit është bo pipong. Po Ah! mirë o vlla, jetohet edhe me njonën. Po, ku e di ti që jetohet me njonën? A qa shkërdhate jeti, qa s'ke pan këtë dynjo? Po se më ka thonë doktori o vlla. Doktori ka thonë jetohet edhe me njonën, tha. Nuk ka. Nuk mund e bën punën 100% e bën gjys për gjys. Po fara del? Si fara. Fara. Fara si? Ora, për cilën farë thot kjo, ore? Fara tra, fara drithit. Ore fara re, që të lehet nusja me barë. Pst, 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 pst. Kjo budalla. Erdhën lekët, erdhën lekët. O tila mos na përmend fara se e kena mjell arën edhe është bë mu prashit o shok. Për për Alë, zotin. Ka hik mjellja për sjet, o tila, ka hik, tashi vitin tjetër. O King, o King u knaqë. Me arë. Tashi duhet me fol për korrjen. Për qa? Për korrjen se e kena mjell arët sjet. Tash... Si si qesh ky, kush e di qa kujto se qa ka bo ke arat atje. I ka stu ku i ka shiro vetëm derdhje e ka bo ke Tila, serat. vlla, se ti tash Vetëm unë e di. derdhje o vlla. O tila, Ta shpejti rriten bimët këtit, vetëm derdhje. Cilën thot ka më të madhe? I Symeri. A, o tila, Alp Kolosh, respekt. Më pyet njëri thuj ti cilën cis ka më të madhe. Oh, më duket se këte. Cilën? Po pse po ai po vdes për cicat e mia, i shkreti po i bje karit me dorë tani që po thot për cicat? Po, e, po tash mos e merr pa ofendim, ai pyeti për shef o vlla. Cilën ke më për shembull, e ke vure njerëzit meshkujt? Më të mëdha i ke ti cicat se sa i kam unë, ha, rroçke. Jo, jo, meshkujt e vlla e kanë gjithmonë njënën kokërr kuqe më të vogël, është me doktoratë vlla. Do çohesh i herë qof nga poshtë apo jo, vlla, se po më rri menja aty. Po, Sila, nuk do njerëzit me më pa mu nga poshtë o burrë. E, po deshe. Zëre, po tashi çou ti o vlla të shofin një herë ty, pse do me më çu mu tashi? Edhe prandaj të pyeti ajo vlla se meshkujt e kanë gjithmonë njënën kokërr kuqe më të vogël se tjetrën. Tashi edhe ai ishte interesum e të pyeti ty cilën cicë ke më të vogël, cilën më të madhe. Po tashi pse po i merr për ofendim ti? Tash e pra, këtë pjesën këtu o kari. Se ngele duke pirë raki e s'di ça flet. Po cilën o vlla të majtën a djathtën, se për shembull burrat e kanë të majtën më të vogël se djathtën. Djathtën. Ja, djathtën. Ja, femnat e pasan të kundërtën, për shembull. I ka mathjet e zeza, po ku di ti? Do çohesh çik në kam se po më rri menja ke ty. O Tila nuk çohem n'kam unë vlla, tash edhe Në pak ka i shkrutë është bo ty, po sa do të shkrefet ajo? Kush? Matrënguli jot. Si do shkrefet re, ç'a thot kjo re? Kur do bi? Tri kuqe thot njëni kam. Si ja re. S'kisha në... S'kisha në gjurë. O, si ka më... O, Tina është e vërtet apo të albin? Thot njëni kam tri kuqe. Po më ka njerëz me tre koqe, re, me rob shpije. Bën be. Po re karë, pse s'e di ti që ka me tre bole? Shoku im ka katër bole. Ora, e ki seriozisht ka edukata. Kapni këto lule të vlla, 12 lule, lej mos i kapni, ku kena 12 lule, ne s'kena më rrogat. Ora, ka edhe me 5 bole, thot. Ora, ka me, jo, jo, le ça thot, ai ka deri me katër bole. Rrin dy çift bolet me i ven, i çift bolet me i ven, katër bole. Ora, a janë mi ven, apo i ka një ndonjë pjesë tjetër trupit? Jo, jo, janë, është kastraveci? Po? Dy rrin këtu, dy rrin këtu. Edhe quhet me katër bole. Ke lexu? S'ke lexu? Jo, vlla, ti e ke pa vetë me sy, apo si mas Po, thanëve? po, po, me sytë e mi i kam pa, i ka pas si shoku im. Tha kam i problem o Tila, tha më vje zor, tha se edhe jam edhe për feje. Sa shpëson më zemra ime. Do fejohem, tha me atë gocën, tha po unë s'ja kam thonë kurrë asaj, tha se do e marr për në shtëpi. E dëgjoj ç'a thot njani, dy thot rrin ke goja. Ore, do më dëgjosh një herë apo jo, se jam duke fol. Katra i ka me dhonë, thot. Ha, ha. Qi si qeshër, vdiq fare kur flitet për bole. Sa qefi ka bolet ky njeri, më vdek familja. Sa qefi ke bolet, jo, bolet i ke qef ti vlla, po po të pyes ty si ekspert o vlla. Jo, po shoh ti qesh kur flitet për bole. E, mos fillo me ofendu tash vlla, sa Për zotin ti qesh kur flitet për bole. E, ti qesh. Sa e bukur je më të rujt po, zoti. Ore, si mas te, do qajën kur të nigjoj fjalën bole tash, do ja filloj me lot. Po pse i ke qef bolet ja qifsha robt. Unë po të thosha shoku im, shoku im, do u fejonte, o Tila kam turp, për ça ke turp, thash o shoku im. Kështu, kështu tha për femrën, tha, do më shofi, tha, kur zhvishem, tha që kam katër bole, si me i thonë, tha se do thot ça janë këto shumë gogla. Më shmeli. Ti për Po ti, e di ç'a thot njoni? Katër bole i kam unë thot dy do jap Tilës. Po unë s'kam ku çoj njeriun që ka me katër bole, du t'ja heq dy t'ja jap atij ta lej me dy këtë timin. Ai që e ka rrotkari, t'ja jap atij këto dy bole ta maj këtë timin me dy bole. Se kam personin që kam gjetë më ka qëllu me katër bole po them re. Ti po, maj ti timi dy bole, t'jap ty dy bole, t'jepja një bole atit, një bole ti. Ju boni me nga tre bole. Ça të them unë? Po ç'punë ke me mua vlla, sa i tjetri tha i kam unë katra, tha dy po jap. Po unë ku ta çoj këtë timin që, që më shtyp mu me katër bole. Do heqim dy bole të këtit me t'i lënë ty, që që po na ka cica. Ja, erdhi Xhemali të më gjujtë zemra, e njeh Xhemalin e? Jo, unë njoh vetëm Qemolin. A vozit e, o, o Tila, di ç'a thot Malsori? A se po më dhem ky pirsi, seriozisht e kam. A vozi tila motocikla, thot. Po, mor thuj, qa thu ti i qi rop? Oh, oh, edhe pak shtyje. Po qa tila motocikla, vlla, kjo tila, po ku më, kjo tila s'ka patent, kjo s'jep makinës. Unë me zi ngas gomarin e këtij të burrë që ka atje në fshat. Arush e duke bo si shumë lekë, po më vjen shumë inat. O tila se më shmeni njoni, pse thot njoni pyte tile në vlla, thot se i ka brek të zeza, a ti ka pa kjo re? Po jo, mër, unë tani jam pa brek më i shif deri në onën pill atit. Pa brek jam tani o vlla, se u çova tregova fustanin, jam pa brek lirshëm. Nuk kam më shoku im, nuk kam. Po, Ja, se pjesa kofshës është këtu, pjesa kofshës. Po pse më pyti kishin herë, thot pyte, e, i ka tila, thot brek të zeza, vlla. Po na hongsh mutin thuj ati ca e ke kap me tilën, shko thuj bën nga i muhabet tjetër, thuj rrotkari. Shko bjeri me dorë thuj se nuk ta jep tila thuj tani. Thuj bjeri me dorë o burr thuj pa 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 prishet shpejt o vlla. E, mos e shirë, tash i bjeri me dorë 11 natës. Ah, ky pas ka hallin e tjerëve. A i të paktën ti të thënë shenë mëgjes, e vlla, se me doktorat, doktori thot gjithmonë duhet mëgjes. Arusha. Arush, Fol, të dua shumë, po? je shumë kar i bukur, Ja, hiku se i kapi frika nga loja, pse? po nga që kam zoni dashnor të ri, më vrafta i zot edhe du ta fusi çik në vi në shina, për zotin, se s'du që, se është i ri, është i freskët, kam 3 ditë që flas që çatoj. Si është i ri fizikisht apo i freskët nga leku? Nga leku, mo qa fizikisht, o zemra, ku e qi fizikishtin, unë du lekun, o zemra. Po sa vjeç janë rëpta? A, Është 37. Mos ja shira rëpta 37 vjeç. Me rob shtëpie? Po i gatila ku ka burr 37 vjeç që vjen e rrin me tyre, mos falashore. Po stre më qafsha kokën tate, për O, kokë Tila, tate. o Tila, 37 vjeç që djali i ri, ore, do të jesh shumë e bukur ti më edhe menaj me ty, valla, do të jesh yll drite, do të kesh syt blu, do të kesh Ama hëngë shfelin e pidhit ti mu që ai vdes, për mu ka lë i pasuri. Tila 37 vjeç të. Ai mund të jetë ndaj plak, mund të jetë afër. Je, o Tila, a ka nevojë për i shkop rëp? Sa e ka shkopin ai të ngrefët o zemra, i shkon në ana tjetër e xhepit. Gjithatë ai darka që mos i qoftë koka. Jo, thuja ti dashnorit tat nëse ka nevojë për i shkop, se kom bëj shkop thanet bukur. Ta ofendimi i ke llon Allah ta bëft zoti. O, ofendim, po nuk i thash ofendim, Po o, na valla. dëgjon për kokë tate, po na plasi karin e që po na dëgjon. Ja dhe unë po e shaj bashkë me ty. Si si merr gjana, re, valla. Unë për lek e du o kar, e du për lek po ta them troç. Ti po e pate shkopin jepja më qishin onën. O, Tila, se nuk është ofendim se gjithë do plak na, vlla. Inshallah plak na, thuj ti. Do kena nevojë për shkop, do kena nevojë me na dhënë me hangër, do kena nevojë me na shtru kërvat. Ore, o Tila, nuk është turp, valla, nuk është ofendim, ore. Ngreje atë dorën. Jo mund e arush, thot mos më thuj plak. O vlla, unë nuk e di Shef kush. erdhën dashnorët e mi, po rri urë se do të rrafin dashnorët e mi, o kar. Rri urë se do të thyn dashnorët e mi brinjët rrugës. Kanë me të thy kërbishtat dashnorët e mi se janë i tuf. Kanë me të bë me dhim brek. Rri urë. Se kam shumë dashnor. Mirë, vlla, nëse unë i kom ofendu, nëse u thash në gjë ofendim, okej, le të vinë të më dhesin brek. Ama, tashi, nëse dashnori jot në 70 vjeç, ore, çfarë ofendimi ka me i thënë a do i shkop, ore? U së kuptoj, ore. To e ngrej çik dorën. Ta ngrej unë. Ngrej çik e ke rrujt leshin. Pse? Qineri kam thonë mos mi maj ato si ferra, nuk merr vesh. Më vrafta i zot, qineri kam fol për mirë. Ore, shpun po të ti që me leshin, ne kishim muhabetin tjetër kun, dha. Po jo më du me e di ta pastrohesh ajo se e kam menjen këty. Po, Po s'ëm sjellin plak. akullore, me demek lëpi. Prejte vlla, ose në plako arusho bole, thot. E shef, të kanë ardhë me adresë fe, prandaj po them do të thyjnë kockat. Po mirë o vlla, ti mos e merr për ofendim o vlla, se unë s'të thash për keq. Ti e shajte, me rob shtëpie e shajte. Unë thash është dashnori këtu me adresë fe, po të shikon. Ti the, unë thash është 37 vjeç ai që ma ngul mu. Ti s'beson. Ka me ta ngul dhe ty, po ka me dhemt. Po mirë, tash ti ja the kom një tufë o vlla, unë thash ti ndoshta mund ta kesh Ai një. të erdhi të komentoj që me demek jam unë, thot, o, o, kari, thot, se po më ofendon, thot. Ja, ta mora lojën. Ue, pas ka pas me ke loja. Po Tila, do hysh nesër o vlla, se do dalun. Ha, pere se s'kam ku t'i çoj këto 1000 veta, unë tani re, bolet, bëjmë dhe i lojë të funit. Okej, hape lojën e fundit pra. Se këshu ikën ti, bes premje. Ja, higa unë tashi se ti fillove tashi ja dashnor do të rrafin ja këte ja dhe tashi unë nuk i ofendova vlla. A, zemra ime, po kush të rref ty ti je dashnori i parë, unë për ty i qi ropt re, ja prej karin më të bukurit. Ja prej me fërsibël karin më të bukurit para teje. Arush thot, a je me tri kam ti? Thot gjasme me dy bole dhe me... Si me tri kam o vlla, unë s'kam pa njeri me tri kamëra. O debil, ara ti mos bë sikur s'kupton se ja ta thot zemra jote ti më pyet mu nga herë që mos të flliqesh ke live-i. Thot gjasma je me tre kom, gjasme kari dhe dy bole, tre kam. Unë s'kisha në gjuhë në herë. Po se je njeri kar. Ha. Ço arush në kom tregoja. Po ma shpjego si, dy, ore për me t'u bë kam, ti duhet me pas gat një metër, ore. Çare? Duhet me pas gat një metër për me, tu, për me përdor për kam. Qa është gat? Të gat, të gjatë, se ne malsor ti thomi të gat. Qia motrën me ushqime ju e kam të gat. Ece drejt o lugat. Qa është i gat, thot, që është bën demek si s'kupton kjo. Për zotin se di fjalën i gat. Unë e di që të gjatë, po që i gat? Oh, non lo so, perché mi dici così? Po i gat dhe më thoni i gatshëm o vlla, i A gatshëm. ishte Leone shpirt, o Tila thot o piçke bukur, e qift Arusha me karin e vet, mbyll. Ke? Shi sa kurioz i madh është. O sa kurioz je ti. Kush ma ha piçkën mu ty të dhem shpirti. Po sa xheloz je, mo kari im i bukur. O Tila është e vërtet që thot ka vu Tila diamant ke kthiza. Po. Ai dashnori që kisha kap që ishte i fuqishëm, ati ai mi ka bë të gjitha ndërhyrjet, florit, ë, piercing që është me diamant. Ah, kërbaç i lash atit. Ku i dhe me ku i djeg. Kërbat. Po qarë diamanti Tila ke kërthiza vlla se sa bën një diamant që vetë ke kërthiza Tila Po nuk e bën. shumë o budall, pyeti gjithë njerëzit. 500 euro ka bua i guri që kam vënë unë ke barku. Unë shi sa e kam varsën, o kari. Shi sa o varsja Florinit që ma ka sjell tjetri nga Anglia. Edhe unazën, shi. Kjo është Versace njerëzit e njohin edhe do të thojnë njerëzit vetë se se qa varsë është kjo. Pa fol fare, unë shi sa o varsja. Shi. O Tila, pa e di që më thot kë shoku jetë. Ti e rrot kari, ti s'di nga mërthet gomori, o vlla, kështu është kuqi vetëm gomer, ha, fol. Tila kënaqet me 25, thot unë e kom 35. Qa, unë s'knaqem as me 25, unë e du 50, 60, 70. Pyetje e lasht, pyetje e lasht. Pyetje shumë e lasht. Tani, a kupto qa tash unë ty no? O, shje kurven. Ai, u prish, më u prish, po parnaj si ju me këte, ky prishet para kohe. Ti e piu gjira kin. Oh, shkalloj, ha, ha, ha. Klenet e një trytë zotë, you are the best. Shi, shi, O shi. Tila, Ti më qafsh, mu më qafsh, mu shi. pa e di ti si me, me avu thiu që atë sanë si kja ti, me rëp shpije i Po të me thiu, me, apo thiu ti ke vrima pidhit e? Ti përcëlloj pidhi thiut? me rëp shpije me avu thiu që atë sanë si ki ti ke barku, me rëp shpije flutur e thiu e s'ka birë kurve si kap më. Ah, o Leone! Ah, ah, për zotin! O, thot një. Joni, shko ti o Arona, shko të të qiva familjen ty, a keni familje. Shko prostitutë të pëlqeshin 1100 veta. Ma ish Leona atë baxhellën e qifta Rusha me karin e vet vyshkëm. Ja, ja, mos shaj, mos shaj, se unë nuk kom dalë me shaj se unë, vlla, e ne. Nuk po shanëre, po i them që me i shi, apo s'ke takat. Mos, unë kom hall me flet gjumë, ti thua. E, mos, mo, unë kam hall të flej gjumë, unë kam takatu me shtyp. Sa i mirë që je ti më rob shpije unë për vete të kisha ngrejt jerën shtek ty. Të kisha... Turp, thot. Po ta shiqajna të thonë turp, o burrë se po flasim gjona, o burrë që i flasin gjithë njerëzit, o burrë edhe... O, Rusha, afro! Ta shi turp, nes po xjerrim Shi si vjen, more, ja kam gjetë kodin. Ikën atje. Ore, qa, ore, që ka i trash, ore. Po si ka hije aty? Aty ftkari mrena aty që s'ke kar fare ti. Po ç'ke ti si ka hy, ka hy e ka fut ai i zoti punës. Po, ajo peqër. Ore si ka hy sa shumë i trashë, vlla, si ka fut ai aty? I shkreti, u knaq, më u knaq, sikur po prishet, ara, o, je prish, as je prish, se s'do rrinë kam unë për ty. O ti ila një pyetje se jam kurioz o vlla se mi ra bateria e telefonit e re. Ore ty kur ta kanë kur ta kanë fut atë sendin, atë atë kanë vu narkozë. Po jo, ma kanë fut këtë dhe unë jam jam tërbu fare, vetëm kam jam knaq. Se ç'm'erdhi një gjo nga poshtë, oh! Ore kur ta kanë fut ke kthiza, ti a, a të kanë vu ilaçin e gjumit a si? Po, më kanë fut ilaçin e gjumit. Ore, se ç'm'erdhi një gjo që s'ta shpjegoj dot. Ore, se ajo du, du të ketë qenë shumë dhim, shumë dhimbje e madhe, vlla, me rob shpije. Po ti kujto se do vish në Gjermani edhe do shpëtosh pa ta vënë unë ty piercing e laf shakarit? Mos e thash zoti, unë prashtu e këpus fare, e këpus krejt. S'ka shanse të vish Gjermani ke tila mos ta vegi laf shakarit ty, ta kap cak. Po s'ma fjale me rob shpije, ma mirë e heku fare, re. Ilaç i përjesh. Ku bateria? A, ja. A më vjen zani mu? Aha. Okej, e vlla, si ka mundësi rob, ta të kanë vu ilaç në gjumit cak? Ore, po erdhe Gjermanike, unë do ta vegi laf shakarit, kam me çu atje të paguj 100 euro për ty. Vetëm me ta vë mua aty ku shorron. Kam me ta bo gjon më të bukur në botë. Ore, gjitha e sa një trashë, vlla, ty, o, shqera, ore, duhet me të vu narkozën, ore, se s'ka mundësi, e kom prima në Narkozë, burr. I maroj gjithë s'kalo ene edhe i qypa pak këtu aty e tenxhere e tepsia. Dhe të qënë, a, me shu fustanin, po. Po jo më vlla, nuk e qënë fustanin, se i bllokojnë live-in, ore. Koç se të qiva familjen thuj mos më trego mu thuj me të ngrejt me fustanin këtu se s'jam thuj varikarse thuj që hajde thuj të mor pastrus shpije se e kam shpinë qia motrën fillo këtu s'di ku maron. E, prej tash mos i ofendon njerëzit o vlla se ata janë kurioz, don me ba pyetje, don me ba gjana, më kupton o vlla. Po, të çash i në këmbë se jam çu 2-3 herë unë për ty, e. Ço o vlla me ta pa je hojnë si hojnë nga poshtë. O, Tila, mos i ofendo shqiptarët, o vlla, se shqiptarët don me pa femna, don pjeshka, vlla, se s'don shqiptarët matrahul, ore. Po, ke drejt faktikisht se s'dun matrahul, po ku ça matrahuli ke ti më fuq mund dhe. Ore, e pata e se pata, nuk i intereson kujt tash se çka komunë, vlla, njerëzve u intereson çka ke ti. Flasim drejt tash. E, të çosh i në kom qofun ty. Ore, A, ti nëse don me më pa, Po, tash... Leandro, Vlora. Ja, ja, s'po shohëm mirë, vlla, nuk po shohëm tash jo, vlla, se për qa, nuk i ofendoj shqiptarët, vlla, njerëzit shqiptarët don me pa femna të bukura, kërthiza, gjokse, cica, po Ja, s'don ja, ja, shqiptarët mos i fut gjime i kallup shqiptarët. No! Po, po. Po normal o vlla. Ai zemrën kardet. Jo, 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 mos i fut të gjithë shqiptarët me i thes, sepse ka shqiptar që nuk janë nga ato. Qas me me pa, kështu sikur boti, e. O do me pa ti me u knaq që të është bo kari dru, ose është njeri këtu. Vlora, respekte. O Tila, je në radhë parë mu nuk mu ka bon se tash është darka dhe është momenti kur njeriu është i trullosur gjumi, gjanat, Alban, stresi, jam danke schön. kupton. Harroje ti. Ma ka në ora mjesit po, 7, 8, tash isha, o, 12 e 9, tash isha ke shi makaronat edhe ti. Pa nuk i qi makaronat, u makaronat i qi ti. Tashi truni, truni, truni ka fillu, o Tila, Po nga jerte? Se unë jam psikolog, o vlla. Truni ka fillu ka ra gjys në qetësi, pra gjys, o gjys pushim, gjys mendim. Fare. A bo llap. Kush? A bëj llap unë? I ka e trafë, e mund qa thot ky ignorant. Ore, me, me ke ka kjo, ore? Po se ka me ty o rrot kari, e ka me njonin këtu, thot atë vit bëj llap, ky thot po të bëjën ty llap, thot ky ka. Ore, kujtova se më the mu, ore. Po jo, ore, është një kar këtu, atë vit thot alo pipi dhe një llap, tash pse bo llap ti, ti the po unë të vit bëj ty llap. Klenti trujt zoti, je Ka king. po ky më na... Ua. O Tila, A, mira po, ti je bateria, duke respekt. fitu lek, je duke fitu lek. S'vjen Ore, më kjo mira bat- mundësi. Edhe 10 dollar me të futi plotëso sonde dhe i loj. O Tila, mira bateria natën, ore. Ama Ore, mos i mira. le njerëzit tu se do ngeli atri, nuk kam ku i çoj. Me rob shtëpia mira sak, natën e Me mirë. rob shtëpia hape. Ja, ja, mira bateria Tila, natën. Loja fundit. Qa, qa legeni është me rob shtëpia. O James! Po ku je o bablok? O njerëz, ju rujt zotit gjithve, jeni të papam. E kena myt, Leone, një gjigant të të maj moderator gjithmonë. Për zotin, jeni të papar. O frate, do vesej, jeni Ju rujt Zoti me familje, inshallah amin. Ju plotësof Zoti çdo dëshirë të jetës juaj. Ju dua pa mas, ju kam kardera dhe ju kam dashuri komplet. Pavarësisht se ka dhe bythqira, ka dhe intriganta, ka dhe njerëz që janë mundu me na prish punë, ka dhe njerëz që na janë mundu me na heq nga rrjeteve sociale, njeriu gabon, e nuk e kupton, nxiton, por ato janë njerëz varikarsa, se ju më kuptoni, edhe unë duhet isha aktive për herë me ju, sepse edhe ju u knaqni, po edhe juve mu më hiqni sa do pak mërzitje, çdo gjë më hiqni. Jeni më të mirët. Ma hiq këte o zemra.